qeveria juaj ka obligim ndaj popullit të Kosovës që të koncentrohet në mënyrën se si ta kthej Kosovën në një elektroshtet. Shumica e vendeve europiane kanë vepruar kështu, kanë shkuar nga thëngjilli tek gazi natyror për të kaluar dhe mendoj se Kosova do ta ndjek këtë plan, sepse tash duke marrë parasysh ngritjen e shpejtë të çmimit të gazit natyral dhe luftën në Ukrainë është qasje dur ekonomike. Nëse vazhdoni ta përdorni thëngjillën jo pse është opsion i mirë, por sepse hapi i ardhshëm është se duhet ta lini atë në një fazë. Pra, qeveria juaj ka obligim ndaj popullit të Kosovës që të koncentrohet në mënyrën se si ta kthej Kosovën në një elektroshtet, jo në një shtet nafte apo të gazit natyror. Thjesht do të ishte humbje e investimit që të shkohet nëpërmjet këto 3 faza dhe të shkohet drejt për së drejti në fazën e burimeve të ripërtritshme dhe ka më shembuj të mirë se si mund të bëhet kjo. Singapuri tashmë është duke e bërë këtë, Kenia po e bën, Pakistani po ashtu dhe mendoj se duhet ta dërgoni delegacion atje dhe të shihni se si po ja bëjnë. Kinezët janë të jashtëzakonshëm, ata kanë bërë çdo zgjidhje dhe Brukseli pastaj nuk po e subvencionon këtë, pastaj kompanitë po e shesin këtë energji dhe po përfitojnë sepse Kina ka zhvilluar aq mirë teknologjinë. Saqë nuk ka asnjë dyshim në mendjen time se duke pasur një investim masiv në gazin natyror, me parasysh shpërblimin e gazit natyror, do të ishte një fuqi financiare e humbur për shtetin tuaj. Është jashtëzakonisht me rëndësi të kthehemi tek nacionalizmi si pyetje e fundit të cilën e përmende. Në vazhdimsi në Kosovë e kemi një bindje, ekziston një bindje e përgjithshme për një relacion të jashtëzakonshëm mes Greqisë dhe Serbisë. Dhe asnjëherë nuk mund t'i zihet besë një Greku duke e pas parasysh raportin që e kanë me serbët. Prej nga ky paragjykim apo prej nga ky gjykim? Apo fakt? Nuk ka diçka të tillë si një Grek i vetëm, ka shumë Grek të ndryshëm. Shqiptarët kanë raporti të mira me grekët, por jo ndoshta edhe me serbët, me që shumica e njerëzve nga Kosova kanë kombësi shqiptare, kjo është e qartë, por establishmenti grek për shkak të fesë ortodokse dhe kishte kështu me radhë, gjëra që unë nuk i marr seriozisht. Unë e respektoj fenë që e zgjedhin njerëzit mirë, po jam një ateist i devotshëm do të thosha. Megjithatë, le ta pranojmë që nga viti 1991 kemi pasur mbi 500.000 shqiptarë që kanë ardhur në Greqi.